Tani do të marim një shembull. Të paraqitet numri i sistemit decimal përmes kompleksioneve m plus n. Për shembull, nëse marim numrin 2357.46, pasi që thamë se kemi të bëjmë me numër në sistemin decimal, atëherë e dim se baza është 10. Me më, thamë se shënojmë sa shifra ka para pikës 10-ore. Në këtë rast kemi 1, 2, 3, 4. Prandaj mëja do ta ketë vlerën 4. Ndërsa me në, shënojmë sa shifra kemi pas pikës 10-ore. Në këtë rast kemi 1, 2. Dhe prandaj shënojmë që n-ja është 2. Tani, këto vlera i zaventojmë te formula dhe do të kemi n barazi shuma i barazi me 1 deri në m, m janë këtë rast është 4, x i herë 10 në fuqin m minus i. M janë e kemi 4 dhe do të kemi 4 minus i. Kjo ishtë për pjesën para pikës 10-ore. Plus, për pjesën pas pikës 10-ore, do të kemi shuma, jot, barazi me 1, deri në n, n-in e kemi 2, ypsilon, jot, herë 10 në fuqin minus jot. Tani, nëse shkojmë dhe zavendësojmë çdo shifër 1 nga 1, në këtë formulë, duke filluar për i-n prej 1 deri në 4 dhe për jotin prej 1 deri në 2, do të fitojmë n barazi 2 herë 10 në fuqin 4 minus 1 plus 3 herë 10 në fuqin 4 minus 2 plus 5 herë 10 në fuqin 4 minus 3 plus 7 herë 10 në fuqin 4 minus 4. Kjo ishte për pjesën para pikës 10-ore. Ndërsa për pjesën pas pikës 10-ore do të kemi plus 4 herë 10 në fuqin minus 1 plus 6 herë 10 në fuqin minus 2. Tani, n-i do tjetë 2 herë 10 në fuqin e 3 plus 3 herë 10 në fuqin e 2 plus 5 herë 10 në fuqin 1 plus 7 herë 10 në fuqin 0. Kjo ishtë për pjesën para pikës 10-ore. Tani pas pikës 10-ore do të kemi 4 herë 10 në minus 1 plus 6 herë 10 në minus 2. Dhe thot, paraqitja e numrit 2357.46 në formë të kompleksioneve m dhe n do tjetë kjo formë të cilën e zgjodhëm ne. Dhe në fund, si rezultat, do të fitojmë këtë rezultat. Dhe thot, kjo është edhe zgjidhja.